Për mu është pak si shtirë se, si që dini, ndoshta shumica prej juve, unë e kom Kush be, si që dini? Kush? Pse? Qysh me ditën atë pëlqen ty klubi a plazha? Kush je ti? Kush je, moj, ti? Kush je, moj? Kush je për një mes? Tash e kam kjo pyetja e famshme, kush je ti? Çka bën ti? Pse je ti? Për çka je ti? Pse pelshon që qitë laf? Nashta ju këtë e dini që une kush? Kush? Kush je, moj? Fol, moj, më shpejt. Fol, moj, më shpejt, se e theva dorën. Që dini, ndoshta shumica prej juve, unë e kom qef me udhtu, këgja si shumë në për edhe dikun kur është pak ma chill. Po një kësisht jam qasi personi që duna edhe në për clubs me dal, Normalitikisht, clubs, plazh, Dina që ndoshta e tani pidina ato tjerat me ren. Pe dini tani qati që shkojnë këtu me ren, me ren. Po është zoti kush është që kjo, seriozisht e kam. Konfirmu më naj kush apo një naj kush? Pa i gore. Qysh më doj tulifar VIP, jo bo tulifar, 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 s'po di jo doj.